Përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kassandra Pali, mi së bashku me hapësirën informative, Newsline për të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. Pas një jave, pritje dhe ankthi, nëna e re nga ishkënete e Durrësit përqafoi sërish djalin e saj 3-vjeçar. I mitur u dorëzua nga gjyshja në polici dhe më pas tek e ëma. Nëna e re tha se tashmë donte të përqafonte të birin, ndërsa të tjerët do t'ia linte drejtësisë. Gjyshrit dhe personat e tjerë të përfshirë në rëmbimin e fëmijës do të vijojnë që të ndiqen penalisht për këtë vepër. Për pavarësisht dorëzimit të tij. 4 ditë pas kallëzimit në polici të zhdukjes së një fëmije 3-vjeçar, gjyshja që i kishte marrë të miturin për të mos ia kthyer nënës, e ka dorëzuar atë në policinë e Durrësit. Barie Gjuni, e cila ishte shpallur në kërkim nga policia, ndërsa bashkëshortin dhe njërin nga vëllezërit e kishte pas hekurave për këtë ngjarje, ka shkuar në policinë e Durrësit, e shoqëruar nga avokati i saj për të dorëzuar nipin e vogël. Fatmirësisht, 7 ditë pas ndarjes, i mituri u bashkua me nënën e tij dhe ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Ky është momenti kur Rille Gjuni bashkohet sërish me të birin, pas një jave që nuk dinte asgjë për vendodhjen e tij. Me djalin në krah, teksa doli nga ambientet e policisë, e reja falenderoi policinë. Shumë faleminderit policisë shtetit gjithëve. Policisë Durrës, edhe medjave shumë faleminderit, po tani po ikë shtëpi. Gjyshërit ja rëmbyen djalin, ndërsa pas bashkimit me të, Ille Gjuni vazhdimin e historisë në familjen e tyre e lënë në duart e drejtësisë. E din shteti, e din prokuroria, gjykata. Tashmë voglushi shkon në shtëpinë e tij ku të tjerë gjyshër e presin me gëzim. Kjo është e dhurat e Zotit që e kanë kthyer. Si keni kaluar këto ditë? Në ankth keni qenë? Pa zhumë, pa kurse në ciklet. Humbi një diçka të vogël edhe ngjeresh para gjithë humbi një fëmijë. Duke pas marrëdhënie shumë të mira me to. S'kisht arsye me rëmbi, me përzon, nga familje. Rëmbimi i amarit të vogël ishte ngjarja që bëri xhiron e lajmeve në të gjitha mediat shqiptare. Këtë javë historia e tij dhe nënës përloti dhe ka prekur shumë kënd. Do cilin dhe njëherë në vëmendje se çfarë ndodhi me 3-vjeçarin. Ille Gjuni priti plot një javë që të ndjente sërish aromën e djalit të saj të vogël. Të shtunën e 13 prillit, nëna e 3-vjeçarit e kishte lënë si zakonisht djalin për disa orë me gjyshrit e tij, pa e ditur që prindrit e bashortit që nuk jeton më nuk do t'ja kthenin. E dëshpëruar nëna e re nga këneta e Durrësit, u detyrua t'i drejtoi policisë të martën e 16 prillit për t'i kallëzuar gjyshrit e fëmijës. Policia e Durrësit pas kallëzimit të së re zvijoi kërkimet në qytetin Bregdetar, në Kukës dhe Has, ku mundën të vinin në pranga gjyshin Recep Gjuni dhe kunatin e tij. Por nuk gjetën asnjë gjurm nga 3-vjeçari apo gjyshja e tij që e mbante. Edhe pas arrestimit të Recep Gjunit, oficerët e patën të pamundur të zbërthenin të moshuarin për vendodhjen e nipit. Gjatë marrjes në pyetje, ai pati deklaruar se nusja e kishte kërcënuar se nuk do ta shikonin më nipin pasi do të largohej me të jashtë shtetit. Në këto kushte ata kishin vendosur ta merrnin Vogulushin, i cili, siç është shprehur gjyshi, u përkiste atyre dhe ishte i vetmi kujtim nga djali i tyre që kishte ndëruar jetë një vit më parë. Të premten, gjykata e Durrësit caktoi masën arrestit në burg për gjyshin dhe kunatin e tij, të cilët akuzohen për veprën rëmbim ose mbajtja penge personit. E gjithë kjo situatë bëri që Barie Gjuni, gjyshja e fëmijës, të dorëzohej përpara uniformave blu. Pas presionit të kontrolleve të shumta dhe masës shtrënguese që u ndërmor ndaj bashortit të saj dhe vëllait, ajo dorëzoi djalin në ambientet e policisë së Durrësit. Projekt ligji i ri për shëndetin seksual dhe riprodhues do lejoj nënat surrogate, një grua mund të mbaj fëmijën e fekonduar in vitro të një gruaje tjetër nëse është aftë, menderisht mbi 25 vjeç dhe ka lindur më parë një fëmijë. Projekt ligji i qeverisë që është hedhur për diskutim publik lejon fekondimin in vitro nga mosha 18 deri në 53 vjeç, ndërsa zgjat gjithashtu në 14 javë kohën e lejuar të ndërprerjes së shtatzanisë. Një grua mund të bëhet nën përmes riprodhimit e asistuar pasi të ketë kaluar 18 vjeçë dhe deri në moshën 53 vjeçë. Qeveria ka hedhur për konsultim projekt ligjen për shëndetin seksual dhe riprodhues, përmes të cilit synon përcaktimin e rregullave për riprodhimin in vitro, surrogatin dhe ndërprerjen e shtatzanisë për shqiptarët dhe të huajt që qëndrojnë përkohësisht apo për herë në Shqipëri. Përfituese apo përdoruese këtyre teknikave mund të jetë çdo grua me aftësi të plot për të vepruar që në mënyrë të lirë dhe të ndërgjegjshme jep pëlqimin me shkrim, pavarësisht gjendjes së saj civile.
Në projekt liq theksohet gjithashtu se drejta për riprodhim mjekësor të asistuar përfshin të drejtën e riprodhimit për çiftet heteroseksuale dhe femra pa partner. Riprodhimi mjekësor i asistuar mund të ndodhë kur ka një marrëveshje midis një gruaje që mbart në mitrën e saj dhe lind një fëmijë për një grua tjetër, e cila e ka të pamundur të lind fëmijë. Gruaja e zëvendësuese duhet të jetë mbi 25 vjeç dhe të ketë lindur të paktën një fëmijë. Një fëmijë lindur sipas teknikës së prodhimit mjekësor të asistuar përmes shtatzënies surrogat i nështrohet dispozitave të kodit të familjes për birësimin surrogativ. Embrionet dhe vezët e pafekonduara sipas këtij projekt ligji mund të ruhen në ngrirje derisa gruaja të mbush moshën 53 vjeçe. Pas kësaj moshe, vezët ose embrionet, nëse nuk dhurohen, duhet të zgjësohen. Institucioni shëndetësor i cili i ruan, paraprakisht duhet të parashikojë me marrëveshje midis palëve çfarë ndodh me qelizat riprodhuese ose embrionet në rast të humbjes së jetës së njërit prej bashkëshortëve ose bashkëjetuesve, ose në rastet e divorcit apo ndërprerjes së bashkëjetesës. Femrat mbi 18 vjeç mund të dhurojnë vezë deri në moshën 35 vjeç, ndërsa për donatorët meshkuj, durimi i spermatozoidëve zgjat nga 18 deri në 45 vjeç. Durimi do të jetë anonim, ndërsa institucioni duhet të garantojë konfidencialitetin e të dhënave nga banka e qelizave riprodhuese dhe regjistrat e dhuruesve. Sipas projekt ligjit të hedhur për konsultim, numri maksimal për fëmijë të lindur në Shqipëri me qeliza riprodhuese të të njëjtit dhurues nuk duhet të jetë më i lartë se 5. Përjashtim mund të bëhet kur gruaja ose çifti kërkojë një fëmijë të dytë apo të tretë nga i njëjti dhurues. Gjithashtu projekt ligji zgjat nga 12 në 14 javë afatin për ndërprerjen e një shtatzënie. Të miturat e pamartuara mbi 16 vjeç mund të ndërpresin vullnetarisht shtatzënin, por të paktën njëri nga prindrit ose kujdestari ligjor duhet të informohet për vendimin e saj. Ky informim sipas projekt ligjit të hedhur për konsultim nuk do të realizohet nëse e mitura ka arsye bindëse se ajo rrezikon të dhunohet apo keq trajtohet. Ndërkohë, nëse jeta apo shëndeti i gruas është në rrezik, kur ekziston risku i anomalive serioze të fetusit apo shtatzënia është rezultati për dhunimit, ajo mund të ndërpritet deri në javën e 22. Por kjo duhet të konfirmohet nga një komision i posaçëm. Projekt ligji përjashton rastet urgjente. Shkeljet e dispozitave të këtij projekt ligji nuk përbëjnë vepër penale, por kundravajtje administrative dhe dënohen me gjoba sipas rastit. Klevis Balliu dhe Tedi Blushi po ndiqen penalisht lidhur me aktet e dhunës në protestën e djeshme para Bashkisë së Tiranës. Policia ka vënë pranga tre persona pas këtyre sulmeve. Protestuesit e thirrur nga Rithemelimi dhe Partia e Lirisë u përplasën me policinë në përpjekje për të hyrë në ambientet e brendshme të bashkisë dhe hodhën flakadan e koktej Molotov. Tre persona u arrestuan nga policia pas protestës së dhunshme që u mbajtën premten përballë Bashkisë së Tiranës, nga Partia e Lirisë dhe Rithemelimi. Në pranga përfunduan Kevin Vidrica dhe Bernard Metaliaj, të dy 18 vjeç, për përdorim të lëndëve pirotehnike, pasi hodhën Molotov në drejtim të efektive të policisë dhe godinës së bashkisë. Ndërsa 35 vjeçari Franc Kaloshi u arrestua për dhunë ndaj punojësve të policisë. Organizatorët e kësaj proteste, sipas policisë, ishin Flamur Noka, Klevis Balliu dhe Tedi Blushi, në drejtimin e të cilëve është tentuar të çajtë edhe kordoni efektive të policisë së shtetit. Për Klevis Balliun dhe Tedi Blushin, por edhe për dy të tjerë, hetimet do të vijojnë në gjendje të lirë, ndërsa 8 persona janë shpallur në kërkim. Po kështu pas përfundimit të protestës janë kryer veprimet procedurale, duke u kthyer vendi ngjarjes, ku janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale objekte dhe sende të hedhura në drejtim të Bashkisë së Tiranës, të cilat janë dërguar për ekspertime të mëtejshme drejt kriminalistikës. Një ditë më parë edhe ambasadet e vendeve të huaja të vendosura në Tiranë i dënuan aktet e dhunës, duke përgëzuar edhe reagimin e punonjësve të policisë së shtetit për menaxhimin e situatës. Brenda pak kohësh, agjencia ndërkombëtare Moody's ka rishikuar me rritje perspektivën e ekonomisë shqiptare nga e qëndrueshme në pozitive. Në një raport të fundit, parashikohet që borxhi publik të zbres në 56.3% gjatë këtij viti, ndërsa rritja ekonomike të ngjitet me 3.5%. Agjencia ndërkombëtare Moody's ka përmirësuar vlerësimin për ecurinë e ekonomisë shqiptare.
Në raportin e fundit është parashikuar meritje perspektiva nga e qëndrueshme në pozitive. Motis tekson se turizmi do të jetë një ndër sektorët kryesor që do të japë shtysë ekonomisë shqiptare, ndërsa shifrat e 3 muajve të parë flasin për një rritje të fluksit të turistëve të huaj me rreth 60% më shumë se një vit më parë. Po ashtu, investimet e huaja dhe remitancat vlerësohen si dy element me peshë në ekonominë shqiptare gjatë vitit 2024-2025. Agjencia ndërkombëtare parashikon që borxhi publik do të zbresë në 56.3% në vitin 2024 nga 59.2% që ishte në fund 2023-shit dhe ekonomia të rritet me 3.5%. Ndër të tjera, në raportin e Moody's, theksohet se flukset e qëndrueshme të investimeve të huaja direkte në turizëm dhe energji, përmirësimet në produktivitet, si dhe rritja e pjesëmarrjes në forcat e punës, mbështesin një perspektivë pozitive ekonomike afatmesme. Sipas vlerësimeve të agjencisë, sistemi bankar mbetet i fortë dhe me likuiditet të lartë, po ashtu integrimi në Bashkimin Evropian parashikohet të japë më shumë ritëm zbatimit të reformave dhe ka të ngjarë të përmirësoj potencialin e rritjes së ekonomisë së Shqipërisë në një periudhë afatmesme, si dhe të ngushtoj mëtej hendekun në nivelet e të ardhurave me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Me impakt në ekonomi vlerësohet edhe plani reformave dhe rritjes për Ballkanin Perëndimor, i cili u miratua nga Komisioni Evropian në vlerën e 6 miliard eurove. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka mblodhi këtë të shtunë asamblenë zgjedhore të partisë ku deklaroi prioritetet në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Ai propozon anulimin e ligjit për investime strategjike dhe zgjerim të zonave zgjedhore. Partia Agrare Ambientaliste pondes motorët për zgjedhjet e pranverës së 2025-s duke fokusuar prioritetet e saj. Këtë të shtunë, kreu i PPA-s Agron Duka mblodhi asamblenë zgjedhore, ku vendosi disa piketa në raport me politikat qeverisëse. Ne propozojmë anullimin e ligjit të investimeve strategjike dhe hetim të plotë për përmbushjen e kriteret të atyre që janë miratuar ndërkohë. Dalimin e pjesëmarrjes së kompanive offshore në tendera e fonde publike. Këto tre vite, theksoi Duka, para antarëve të asamblesë së tij, kanë qenë të vështira për opozitën për shkak të grupimeve demokrate, por për te i saj, kreu i PPA-s, kërkoi ndryshime në kodin zgjedhor. Kërkojmë rikthimin e koalicioneve, para zgjedhore që u hoqin në mënyrë absurde, lista të hapura zgjedhore, mundësimin e votës e qytetarëve që jetojnë e punojnë jashtë vendit, votimin dhe numërimin elektronik, si dhe zgjerimin e zonave zgjedhore. Duka siguroi antarët e tij se PPA-ja do të bashkëpunoj me partitë politike aleate si pjesë e Federatës së Bashkuar Opozitare. Ai kërkoi një program të qartë nga opozita që do të jetë një alternativë politike për qytetarët dhe të mos mjaftohet vetëm me denoncime. Fëmijët kanë probleme të shëndetit oral që në moshat e vogla, mbi 80% e tyre deri në moshën 5 vjeç, sipas stomatologëve, kanë nevojë për ndërhyrje tek dhëmbët. Shpesh edhe prindrit tregohen të pakujdesshëm për të kapur defektet apo nevojën për kurim në faza të hershme. Ndjekim kolegen Agena Korbi. Shtuga denografi janë goxha të afër dhëmbët. Nuk besoj se ky dhëmbi pap ndim, pa një aparat ortodontik, të zbresi normalisht të bëj zbritjen poshtë. Kiografi i përket një 10 vjeçari. Fëmijët që kanë nevojë për aparate ortodontike në vendin tonë sipas stomatologëve janë shtuar. Sepse në momentin që fëmijët nuk hanë gjëra të forta, në momentin që hanë gjëra të bluara, se u fillon që në moshë të vogël, fillon që në moshë të hershme, që pjesa ushqimit në tek aktivizimi i nonfullave, nëse ti nuk përty për shkak të zëm, të hash një karrot vetë, të hash mollën vetë, është problemi që duhet vënë pastaj aparati ortodontik, fillojnë deformohen, dalin dhëmbët pak të shtrëmbur, pak të rrotulluar. Rreth 1 në 4 fëmijë në Shqipëri kanë probleme me dhëmbët. Higjiena ulët, por dhe ushqimet e pëlqyera kanë bërë që dëmtimet ju nisin herët. Ndërsa për vizitat tek dentisti, shpesh prindrit kujtohen kur shqetësimet tek fëmijët kanë filluar. Ka dhimbje, kjo dhëmballa këtu. Atëherë shkove te dentisti? Po. Çfarë shkon te dentisti? Kam qenë një ca kohë më përpara, po tash nuk shkoj më. Po pse? Se dhëmbët janë të bardha. Sa herë lëm dhëmbët ti? Çdo mëngjes. Problemi më i shpesh, sipas drejtuesit të klinikës stomatologjike universitare në Tiranë, është karies i dentar.
e kjo kryesisht tek moshat nga 1 deri në 9 vjeç. Problematikat që hasin më shpesht të fëmijët janë nga higjiena, pra higjiena e munguar të fëmijët, deri te karieset që janë prishjet e dëmbëve. Me kalimin e moshës janë dhe problemet e zhvillimeve dentofaciale që stomatologët i quajnë, të cilat janë shtrëmbrimi i dhëmbëve, deformimi i dhëmbëve. Pa diskutim, duhet pak më shumë vëmendje, ndoshta jo nga fëmijët, po nga prindrit, që këto problematika të vinë duke u reduktuar, sepse nëse ne nuk i parandalojmë, nuk i mjekojmë dhëmbët e qumshit, arrim deri te deformimet e dhëmbëve të përhershme. Probleme që nisin në fëmijëri trashëgohen gjatë të gjithë jetës. Në raportin e saj të fundit, Organizata Botërore e Shëndetësisë theksonte se rreth 33.7% e personave mbi 60 vjeç në Shqipëri i kishin humbur dhëmbët e tyre. Tre ditë aktivitete në pazarin e ri, Bashkia e Tiranës ka organizuar këtë fundjavë koncerte dhe arktim në këtë zonë të kryeqytetit. Tre ditë fest në pazar, kështu e ka menduar bashkia të ndodhë këtë fundjavë në Tiranë. Muzikë popullore dhe moderne, projeksionet veprave të ndryshme të artistëve vendas dhe të huaj në fasadat e palateve gjatë mbrëmjeve, janë parashikuar ta kthejnë këtë zonë të kryeqytetit në skenë feste. Nuk do të mungojnë lojrat për fëmijë dhe panajiret. Panajirin e vespave, Vespa Show, vazhdojmë me piktura ku do të përfshihen qytetarët, kalimtarët, vazhdojmë me poncerin, nesër që prap do të përfshihen, do kemi flash mob kërcimtar, grupe kërcimtarë të ndryshëm. Aktivitete të tilla do të ketë gjatë gjithë vitit në sheshe të ndryshme të kryeqytetit. Vitin tjetër jemi kryeqyteti europian i kulturës edhe artit dhe kemi filluar një, si ta themi, një parapërgatitje. Kemi një plan vjetor aktivitetesh, do ketë shumë aktivitete interesante ku i përfshin prapë të gjitha shijet, grupmoshat. Ngjarje të tilla kulturore gjithë përfshirëse synojnë të japin një mundësi vendasve dhe të huajve të kalojnë ditë të këndshme në kryeqytet dhe të ndryshojnë pamjen zonave të ndryshme të Tiranës. Një tjetër vend arktimi ishte edhe liçeni artificial, trupa e cirkut të Tiranës dhe një shfaqje tek amfiteatri veror për qindra qytetarë të rritur dhe të vegjël. Mes trupës artistëve ishte edhe një mysafir e veçantë. Dajana Jarova jeton prej 8 muajsh në Shqipëri. Ajo la Ukrainën dhe në vendin tonë zhvillon artin e saj të cirkut. 22 vjeçarja ishte e ftuara speciale e trupës e cirkut kombëtar në shfaqjen e dhuruar në amfiteatrin e Tiranës në ditën botërore të cirkut. Erdha sot për të qenë pjesë e kësaj shfaqje. Jam pjesë e cirkut që fëmijë. Performoj me trapez statik dhe lëvizje me rreth. Pasi erdhi në Shqipëri, artistja 22 vjeçare u vendosi në qytetin e Vlorës. Thotë se Shqipëria është një vend i bukur, ku veç të tjerash, i është dhënë mundësia të performoj. Në Vlorë bëj performancë të ndryshme për turistët, më pëlqen shumë edhe Tirana. Shqipëria është një vend shumë i bukur, njerëzit këtu janë shumë të mirë. Ndihem realisht si në shtëpinë time. Më ndihmojnë shumë, më ndodh që të pyes për rrugë ose për gjëra që nuk i di dhe janë të gatshëm të më ndihmojnë. Dajana dhuroi shfaqje spektakolare në trapez në amfiteatrin e Tiranës. Nice audience. E kam shijuar shumë shfaqjen, publiku i mrekullueshëm më dha shumë emocione. Gjithçka shkoi shumë mirë. Meqë më dha rasti në ditën botërore të cirkut, dua të përshëndes familjen time nga ky diell i Shqipërisë. 22 vjeçares i mungon vendi i saj, atje ka prindrit, por lufta detyroi të largohet, pasi nuk mund të punonte me pasionin e saj që është cirku. Ndihem shumë mirë që jam këtu, situata në Ukrajinë është e rëndë, lufta vazhdon prej më shumë se 2 vite dhe nuk e di si do të shkoj. Qytetarë të shumt, prindër dhe fëmijë të vegjël, shijuan në rrezet e ngrohta të diellit këtë të shtunë performanca të ndryshme të trupës së cirkut. Shpresojmë që ta rikthejmë çdo vit si një festival, siç ndodh në të gjitha botët, edhe si shqiptarë meriton të ketë një performim dhe një përfaqësim dinjitos. Cirku është art i dashur për të gjitha grupmoshat, se dini gjithë ju. Atje dhe pjesëmarrja është shumë e bukur, shumë e mirë. Cirku është një formë lashtë targëtimi që vijon të mbetet një pjesë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore. Përveç shfaqjeve spektakolare, cirku ka dhe një vlerë edukative që nxit imagjinatën dhe kreativitetin tek fëmijët dhe të rriturit.
Zëvendës kryeministja Belinda Balluku ndodhet në dhërmi ku vijon me inspektimin e disa subjekteve hoteliere sa i takon trajtimit të urave të ndotura e ndjekim. Vetë në vazhdimësi, është instaluar si pas gjitha parametrave përkatës duke parashikuar dhomën e para trajtimit i cili bënte degantimin dhe mbledhjen e të gjithë urave të ndotura që vinë nga aktiviteti subjektit, më pas janë dy vaskat të tjera të si bënë dhe trajtimin biologjik dhe sekondar, i cili është dhe procesi final duke bërë dhe trajtimin final të ujë të ndotur, më pas në përmjet pusetës të kontrolit, ky ujë si pas dhe diskutimin që kemi pasur edhe me subjektin do të përdoret edhe për qëllimet të tjera ose për pastrime ose vaditje të ambienteve të veta. Pra është një cikël i qarkullueshëm i të gjithë këtij procesit në lidhje jo vetëm për të ruajtur mjedisin, por edhe për të shfrytzuar në funksion të aktivitetet të tyre. Grupet tona të task force-s kryejnë kontrollin duke marrë në kontakt në radhë të parë me subjektin, duke marrë të dhënat tregtare të subjektit, më pas në lidhje me kapacitetet të cilët akomoduese që kanë ose të njësive të shërbimit, mundohemi që mos të krijojmë pengesa në punën e vazhdueshme të tyre, edhe pse gjatë këtij sezoni dhe prandaj zgjidhet ky afati i instalimit të implantit të gjithë subjektet janë në fazën të cilët po rregullojnë ambientet duke u bërë gati për sezonin e ri turistik. Më pas shikohen specifikat dhe dokumentet që janë lidhur me kompani të cilët bëjnë instalim për kacen, nëse janë brenda rregullave. Por që kemi thënë pikërisht që nuk ka asnjë lloj kufizimi për sa i përket kompanive të cilat mund ta ofrojnë këtë shërbim. Pra ne nuk kemi vënë kritere përjashtuese dhe tregu është i hapur, këtë e kemi diskutuar edhe me të gjitha subjektet në tryezë. Ajo që është e rëndësishme dhe që kërkojmë ne nga të gjithë ofruesit e këtij shërbimi është që ti referohen rregullores teknike, e cila është përcaktuar vetëm teknologjia dhe mënyra e llogaritjes kapaciteteve që duhet ketë subjekti në mënyrë që të arrihet ai qëllimi. Pastaj zgjedhja është në bazë marrëveshjes që ka vetë subjekti me operatorët të cilët ofrojnë këtë lloj shërbimi dhe ky është një standard i cili po ndiqet kryesisht në këtë zonë, e cila do ketë dhe një përqendrim të kontrolleve tona. E gjithë shëtitoria, e gjithë pedonalia e dhërmiut, unë e mora këtë lajmë të mirë sa po u takova me ju, që më thatë që i kemi një përgjigje, po thuaj se on block të gjithë zonës, të cilët kanë filluar që të adresojnë kërkesën tonë bazuar në aktin normativ për mbrojtjen e urave larë. Edhe në këtë rast, për infrastrukturat e tjera, pra ky akt normativ nuk parashikon vetëm për hotelerin ose njësit akomoduse, po edhe për njësit e tjera të shërbimit, si që janë beach baret. Edhe në këtë rast, nga të dy subjektet, është parashikuar që ti instalohet ky produkt, i cili është specifikisht për këtë lloj shërbime dhe më pas lidhet me gjithë procesin tjetër. Në zonat të tilla që kemi si janë në dhërmi që ende nuk kemi një infrastrukturë të kanalizimeve, të gjitha subjektet përveç instalimit duhet të lidhin dhe kontratat ose me ujësjellësin ose me operator të tjerë të licencuar për të bërë atë evadimin e llumit të krijuar gjatë aktivitetit të tyre dhe të depozitojnë në impiantin më të afërt. Vlen theksohet që ne po e kombinojmë këtë punë edhe me shoqëritë e ushqyerjeve, pra që mos krijojmë grupe dhe inspektime të gjithashme, po me këtë rast përveç detyrimeve që ka akti normativ, edhe të kontrollit furnizimit dhe ligjshmërisë së furnizimit që kanë subjektet me ujë, pasi është një korrelacion ndërmjet ujë të konsumuar dhe ati që duhet të trajtohet më pas. Kjo është shumë e rëndësishme, kemi dy momente që duhet të themi. Kam thënë para sa ditësh ku kam qenë në një nga inspektimet me ishtin, përsa i përkiste pjesës pajisjeve në presion, pra që janë, le të themi, bombulat e gazit, depozitat e gazit e tjerë, që subjektet përdorin si hoteleria dhe subjektet e shërbimit, apo edhe panelet elektrike të vendosura. Kam sqaruar atë ditë, po e them edhe sot, që është një nga prioritetet e qeverisë që ne të kontrollojmë të gjithë proceset për të qenë sa më të sigurt, siç është në rastin e proceseve teknologjike, ashtu edhe në rastin e përpunimit të ujrave për të mos ndotur ujrat larës, apo edhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me njësitë e shërbimit. Por në të gjitha rastet jemi koordinuar për të shkuar të gjithë në të njëjtin moment për të mos i krijuar pra subjekteve që janë në një kohë përgatitje tani që po flasim shqetësime të herpasershme. Pra është kjo diçka që ne po e bëjmë dhe jemi shumë kujdesshëm për ta bërë punën pa shqetësuar në ndërkohë që subjektet po bëhen gati për të hapur, siç e shikojmë këtu sot në dhërmi. Kështu që edhe ju
Pra task force-a ashtu si te grupet e tjera të cilat kanë bën me çështjet e ujësisë kanalizimeve duhet janë shumë diskret, duhet të shkojnë atje për të këshilluar, duhet të shkojnë atje për të kontrolluar, po pa i shqetësuar subjektet pasi është lajm shumë i mirë që ky sezon do nisë shumë më shpejt nga sezoni i kaluar. Okej. Okay. Edhe në këtë rast janë bërë instalimet dhe subjekti këtë po bën vetëm përgatitjet e fundit të instalimet, si shifet, të gjitha impiantet e trajtimit janë nëntokësore, një nga këto zgjidhje të cilat janë padukshme duke mos prishur as imazhin e infrastrukturës të cilës ato shërbejnë, duke kryer të gjitha proceset e nevojshme për trajtimin e urave të ndotura. Vlen theksohet që ne do të rregojmë shumë rigoroz gjatë kontrolleve, sepse ky instalim ose ky përgjigje duhet të jetë nga të gjithë subjektet e tjera. Pavarësisht se çdo ndikim nuk është vetëm për subjektin ose për infrastrukturën e vet, po ndikon ka një ndikim në të gjithë edhe të subjekteve që janë përreth, kjo që është e rëndësishme që përgjigja të jetë e njëkohshme nga të gjithë subjektet. Dua të kujtoj afatet që janë dhe ne prandaj kemi ardhur në këtë zonë pikërisht në këtë proces në vazhdim edhe të porosive që ju keni dhënë që mos t'i pengojmë gjatë proceseve të punës, që t'i vendosim stikerat për trajtimin e ujrave të ndotra, duke lënë edhe proces verbal. Stikerat motivues, siç kemi thënë, pra që do janë stikerat që thotë që ky subjekt i trajton ujrat e ndotura. Ndërkohë që do ketë nga ato stikera që si trajton. Po, patjetër që në një farë mënyre edhe të përcaktohen të ndahen subjektet. Po, në këtë rast është përgatitur edhe nga vetë subjekti sipas parametrave. Duhet ta bëj subjekti këtë. Po, ky është detyrim. Dhe në këtë rast janë instaluar për të gjithë infrastrukturën, subjekti këtu ka dhe infrastrukturë akomoduse, po edhe njësi shërbimi, restorant dhe pizzeri, dhe është përshtatur instalimi jo vetëm infrastrukturën e brëqe, por dhe me trajtimi. Si e, si e qonë? Si e, Andi ti që nga në procesi si për dhe të adorëzosh? Jemi në përfundim, kështu që po. Aha, në thuaj pak se si shkoj, si e perceptuat, se kemi pasur edhe një e morë mirë qikme. Një tryez. Po, në qikme nga dalësi në fitim pa tjetër, po, tam ta bëjmë dhe të shpëtojmë nga kjo, kështu që? Jo, të shpëtoj deti, të shpëtoj deti, të shpëtoni ju dhe për më tepër të shpëtojmë pushuese. Ne të punojmë dhe të punojmë ashtu si që duhet, kështu që? Unë jam e sigur që të gjithë tashmë keni mërkuptuar, sepse qeveria shqiptare e ka nisur të proces, task force-a dhe sigurisht akuku tashmë, janë aty për, edhe për të bërë sqarimet teknike, po e thonim këtë me drejtorin, që është shumë e rëndësishme që secili të kuptoj se si janë parametrat teknike që duhen zbatuar, nuk ka asnjë kufizim për sa i përket zgjedhje subjektit nga ku do merret ky impiant dhe ju këtë e dini. Pra është një treg i gjerë i cili ofron dhe çfarë është më e rëndësishme, ne po mundohemi që të mos ju shqetësojmë dhe e kemi thënë këtë nga fillimi që grupet e task force-s duhet të jenë më shumë për të mbështetur sesa për të krijuar tension. Më fal, edhe ne atë kërkojmë të na përkrani që ne të merremi me turistët, me pushuesit. Kjo është e rëndësishme. Dhe do keni sa më shumë grupe që do të jenë në ndihmën tuaj, pra kjo është një synim që ne kemi. Djem që vijnë këtu apo vajza, sepse task force-a ka dhe çuna dhe vajza janë këtu pikërisht, domethënë për t'ju ndihmuar dhe jo për të ardhur dhe për t'u shqetësuar. Keni parasysh faktin që sa më shpejt mbaron procesi, aq më shpejt edhe për ju do jeni të gatshëm për sezonin. Ne na rezulton që nga numri i vizitorëve që është deklaruar për sa i përket pjesës pronetimeve, por që e kemi parë dhe në 3 muajt e parë të vitit se si ka qenë fluksi pra në dimër, jemi të sigurt që ju do të jeni përgatitur për të pritur ata, megjithatë do jetë një vit që do testohet Shqipëria. Pra, i kemi këto kapacitete për të pritur 14 milion turistë. Ne jemi përgatitur, kjo është e vërteta, kështu që si duken pronotimet? Po pronotimet kanë nisur si vjet, patjetër kanë nisur në fillim të vitit. Dhe jemi mirë, jemi mbarë. Dhe ne jemi përgatitur si në fuqi punëtore, si në çdo gjë, si në akomodim. Në fuqin punëtore, duke qenë se është diçka që i dëgjojmë shpesh. Nuk është e lehtë në këto ditët e sotshme, por të gjithë po i gjejmë diçka, po sajohemi, po rregullohemi, po marrim profesionist, po kërkojmë profesionist, nuk është e lehtë. Patjetër tregu sot ka kërkesë, ne kemi kërkesë, fuqia punëtore ka kërkesa specifikat e tyre, ne po ja bëjmë gjitha kushtet që ata të vinë dhe ne të bëjmë një sezon të këndshëm dhe të mbarë. Dhe sigurisht unë jam e informuar që edhe pagat që po aplikohen këtë vit, pagat janë zakonisht. Janë pagat të cilat do t'i shpërblejmë punonjësit tuaj,
për lodhjen që do kenë në një sezon të gjatë ku unë mendoj që s'do ketë as kufizim orarësh, mirë apo keq, por e rëndësishme është që ju t'i paguani ashtu siç duhet, t'i paguani sigurimet shoqërore dhe unë jam e sigurt që shqiptarët e kanë më shumë dëshirë të kontribuojnë për vendin e tyre dhe sigurisht mos të ikin jashtë për sezonet turistike si ka pasur të rinë të treja. Që merremi me turizëm prej 12 vjetësh dua vetëm që studentët, të cilët mbarojnë fakultetin, të vinë të punojnë, ta kuptojnë rëndësinë e kësaj gjëje dhe të vinë të punojnë, na përkrajnë, ne do i përkrajmë dhe do jetë një sezon i këndshëm ashtu. Shumë interesante kjo thirrje. Dëgjojeni Andin siç e tha, që duhet që studentët gjatë kohës së pushimeve ta përdorin atë kohë në mënyrën më të mirë për të kontribuar sigurisht për financat e tyre që do t'i duhen për vitin e ardhshëm, për të mos u rënduar familjes, por nga ana tjetër për të kontribuar për vendin. Ky është një moment historik për Shqipërinë për sa i përket industrisë turizmit. Ne do të presim mbi 14 milion vizitor në vendin tonë, të gjitha subjektet po bëjnë më të mirën, si nga ana infrastrukturës, si nga ana teknike, për t'u përgjigjur këtij fluksi, por do ishte e nevojshme që të kishim sa më shumë shqiptarë të cilët kontribuojnë në fushën e turizmit. Dhe studentët, e ka identifikuar shumë mirë, studentët janë një grup i rëndësishëm që mund të shërbejnë gjatë periudhës së verës. Shkëlqyer, suksese dhe do shihemi. Kemi mbyllur dhe procesin e riorganizimit. Mirë, ne ndoqëm këtë inspektim të zëvendës kryeministres Belinda Balluku, ndërkohë që përcjellim në këtë moment një informacion të minutave të fundit që lidhet pikërisht me rrëmbimin e 3-vjeçarit në Durrës nga gjushrit e tij, pa kohë pasi e ka dorëzuar fëmijën 3-vjeçar, policia e Durrësit ka arrestuar edhe gjyshen Barie Gjuni. Është ky informacion i fundit që përcjellet nga ana e kolegut Leonida Musaj, i cili ka zbardhur edhe dëshminë që gjyshja ka dhënë përpara oficerëve të policisë. Barie Gjuni ka thënë se ka qenë këmbgulja e djalit që ndodhet në Belgjik për të dorëzuar dhe për të kthyer fëmijën tek nëna e tij. Ndër të tjera, Baria ka thënë se kemi vendosur së bashku me bashortin tim Rexhepin që ta merrnim nipin dhe ta rrisnim vetë sepse ai është djali i djalit ton. Në këtë mënyrë, të shtunën që shkoje morëm dhe unë u largova nga shtëpia dhe u nisa për në fshatin tim në Gjinaj të Krumës tek prindrit e mi. Atje kam fjetur një natë, ditën tjetër kam shkuar tek vendi i mirë në fshatin Buzmadhe të Kuksit ku qëndruam për një natë tjetër aty. Ditën e tretë shkova tek kushërira ime në Kukës dhe më pas kam parë në lajme që policia po kontrollonte në Kukës dhe në Has dhe kam shkuar në Tiranë ku kam fjetur në 4 hotele të ndryshme. Vendosa që ta dorëzoj nipin për shkak të ndjekjes së policisë, por edhe se një vëllai im u arrestua dhe një tjetër është shpallur në kërkim pasi ata nuk kanë gisht në këtë çështje. Por edhe Imbir që ndodhet në Belgjik, këmbgulej që ta ktheja djalin tek nëna e tij, ka deklaruar ndër të tjera Barie Gjuni, e cila kam bajtur të fshehur nipin 3-vjeçar për plot 8 ditë. Dhe me këtë informacion të fundit kemi mbritur në fund të Newsline, të tjera zhvillime mund të ndiqni duke klikuar në webfaqin abcnews.al, abcnews mund të dëgjoni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndajemi këtu.